عيون وتيقظت أيضا عيون، نامت عيون الخائنين. Ndoshta do të të përmend se çfarë vlere ka njeriu. Ndoshta është me kujtu do një dialog i bukur dhe i mrekullueshëm mes një profesori të mendjedritur dhe studentëve të tij. Një ditë prej ditëve hyn në klasë ky profesor dhe e nxjerr nga xhepi i tij një monedhë 500 euroshe, 500 euro. Dhe e ngrit këtë 500 euro në dorën e tij dhe ju thotë nxënësve, studentëve, kush po e dëshiron do të këtë. Që të gjithë e kanë ngrit duart. S'prish punë do të për arsye se do të njeriu është i programuar, zuyyina linnasi hubbu shahawat, janë zbukuruar njerëzve, do do të hyn edhe bota femërore dhe bota shtazore, edhe bota femërore dhe bota mashkullore, u janë zbukuruar njerëzve hubbu shahawat, do të kënaqësitë e kësaj bote, do të kënaqësitë e këndshme të kësaj bote, minen nisa, do të burri do të ka dëshirë që të ketë do të një bashkëshorte të mirë, do s'prish punë do të pas do të këtë synim. Min el benin dhe prej fëmijëve, wal qanatir el muqantarati min el dhahabi wal fidda dhe prej grumbullimit të pasurisë nga ari dhe argjenti, wal khayl el musawwama dhe prej kuajve të zbukuruar, gjegjësisht në kohën e tashme prej kerreve luksoze, wal harthi wal an'am dhe prej bagëtisë dhe bujqësisë, dhalike meta'ul hayatid dunya, këto janë do të kënaqësitë e kësaj bote. S'prish punë do të ni'mel malu salih lil mar'i salih, pasuria më e mirë është në dorën e njeriut të mirë. Nuk bjen ndesh luks pasuria do të me parimet kuranore dhe me besimtarin asnjëherë. Por ky profesor i me mendje të madhe dëshiron do të japë do të një mësim të madh studentëve të tij. E ngrit do të këtë 500 euroshe dhe i thotë unë pa asnjë diskutim njërit prej jush do t'ja jap do të këtë. Do t'ja jap do të këtë. Mirëpo më lejoni do t'i bëj do disa veprime. E merr do këtë 500 euro dhe fillon do të me dorë me dy duart e tij, duke e ndrydhur, ndrydhur, duke e deformuar do tërësisht. E ngrit prapë do të e palon, apo do të e hap, do të kush po e dëshiron do të këtë, që të gjithë do të prapë do të, thonë që do të, që kanë pas dëshirë do të m'ia jap do të profesori si shenjë nderimi. Do të a merr do të edhe një rast. E merr do të dhe fut do të në këpucët e tija, me dy këmbët e shkel, e shkel, e, e sakaton, që më e bën do të pa, e bën do të përlloqur e kështu me radhë. E merr dhe prapë do t'ju harkon do të kush po e dëshiron do të prapë do të këtë. Që të gjithë do të prapë do të që do që më të gjithë kanë pas dëshirë për me marrë. Thotë ky profesor i nderuar, unë me këtë veprim deshta me jau jap do të një mësim shumë të madh. Sepse do të kjo para, sikurse kur ka qenë do të e re, edhe pas dridhjes, edhe pas përlloqjes, prapë se prapë do të nuk i hup vlerën. Edhe ti i cili do të nuk të hup vlera asnjëherë. Ka mundësi që 2016-a e ke hidhruar Krijuesin e Madhërishëm. Ka mundësi që zemra jote do të është përlloqur do të me ndonjë sëmundje të zemrës. Ka mundësi që syri yt gjatë 2016-ës ka shiquar diçka që nuk është morale. Ka mundësi që dora jote, gjuha jote do të ka bërë diçka që është hidhruar do të krijesa. Mirëpo, ti prapë se prapë do të ke vlerë. Prapë se prapë do të nuk të humb vlera asnjëherë, sepse Zoti i Madhërishëm është Ai i cili të ka krijuar do të këtë formë. Kullu beni Adem khata, wa khairul khata'in et-tawwabin, çdo bir i Ademit është gabimtar, por më i miri prej tyreve është ai i cili pendohet. Kështu që besim القوم أترى.